Lolov, ki edhe në Boston dhe, lolov! Moro, qare ja, qare! Mamur, daj, mate, hodam, dhe të qipë të një hodë, mamur, në të të në ulandë. Në kapë të në Boston? Në dhe ma hujtam, dhe të të hodë, më hodë. Se ku mëri, stale, stale, stale. Në Boston, e falkanë ashtë, e hodë që të e që të e Mamo me të një dhe? Këllo me të një dhe, me dhe po unë në të. Topal me me dhe Mikil dhe lër? Mamo, mamo që, mamo të ronë të. He he. I hësim pjesë të avur në.